Marrja e një tenderi nga operatorët ekonomik do të vështirësohet nga 1 janari 2021 për të shmangur kontratat abuzive. Prokurimet publike do të kalojnë përmes një kuadri të ri ligjor i propozuar nga Këshilli i Ministrave, pas më shumë se 8 muajsh konsultime me të gjitha grupet e interesit. Procedurat në të cilat do të kalojnë kompanitë që kërkojnë tendera do të jenë në formën e një vettingu të aktivitetit të tyre të mëparshëm. Kështu, subjekte që kanë abuzuar me një kontratë të mëparshme janë tërhequr nga nënshkrimi i një kontrate të fituar prej tyre, kanë konflikt interesi, probleme me drejtsinë, janë të hetuar për korrupsion, janë në proces falimenti, apo nuk kanë paguar detyrimet tatimore, kanë shkelje mjedisore, apo kanë lidhje me kompani të tjera me qëllim shtrembërimin e konkurrencës, nuk do të marrin pjesë në garat tenderuese. Formulari i vetë deklarimit do të kalojë në sit subjekte që do jenë pjesë e garës për të fituar tenderin. Operatorët ekonomik së bashku me dorëzimin e kërkesës për pjesëmarrje duhet të dorëzojë dhe formularin e vetë deklarimit në vend të disa vërtetimeve të lëshuara nga autoritetet publike. Ndryshe nga ligji aktual, në projektligjin e depozituar në kuvend, është rritur edhe numri i procedurave të konkurimit. Nga 6 procedura, tashmë do të kemi 9 të tilla. Është shtuar procedura partneritet për inovacion, e cila çon kompanitë drejt një gare me disa faza dhe përdoret në ato raste kur autoriteti kontraktor identifikon nevojën për një produkt, shërbim apo punë inovatore, e cila nuk mund të përmbushet duke blerë produkte, shërbime apo punë që gjenden në treg. Procedura e dytë e shtuar është dialogu konkurues, garë që zhvillohet me 3 etapa: faza parakualifikuese, faza e dialogu dhe faza e paraqitjes së ofertës përfundimtare. Nëse ndiqet kjo procedurë, çdo institucioni i lindë drejta të fillojë bisedime me pjesëmarrësit deri në identifikimin e zgjidhjes apo zgjidhjeve që mund të plotësojnë nevojat e tij. Në draft ligjin e ri, është përfshirë edhe kriteri i kontratave të rezervuara, ku autoritetet kontraktore mund të rezervojnë të drejtën e pjesëmarrjes në procedurat e prokurimit publik për operatorët ekonomik me kusht që të paktën të kenë 30% të punonjësve me aftësi të kufizuar ose punonjës në nevojë. Ndërkohë është ulur vlera maksimale e penalizimit me gjob në rast të konstatimit të kundravajtjeve administrative nga 1 milion në 500.000 lek. Po kështu, Agjencia e Prokurimit Publik ka të drejtën të përjashtojë një operator nga e drejta për të fituar kontrata publike për një periudhë 3 muaj deri në 3 vite, nëse ka dorëzuar dokumenta që përmbajnë të dhëna të rreme, nëse është tërhequr mbi 5 herë nga nënshkrimi i kontratës, apo kur ka mos përmbushje të detyrimeve kontraktuale në kontratat publike të mëparshme.